Kuvendi shqyrton ligjin për ndërmarrjet publike pa tregçën. Javën e ardhshme qeveria me program të punësimit. Mbi 5.000 euro dëme nga vërshimet në tërn të Ferizajt. Kuvendi i Kosovës sot bëri shqyrtimin e parë të projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për ndërmarrjet publike, ku një rol të veçantë gjatë privatizimeve të ardhshme do t'i jepet edhe komuneve. Në ligjin për ndërmarrjet publike, kombinati më i madh në Kosovë, Trepça, nuk do të jetë pjesë e tij, por pritet të trajtohet me një ligj të veçantë. Opozita e ka kundërshtuar këtë, duke vënë në dyshime se prapasaj mund të fshihet më shumë se dëshira e opozitës për ta trajtuar Trepçën me një ligj të veçantë, duke dyshuar se kjo mund të jetë si pjesë e marrëveshjes së koalicionit PDK-LDK dhe lista serbe, ku në pikën 2 të kësaj marrëveshje thuhet se do të kenë tretman të veçantë ndërmarrjet e privatizuara dhe që do të privatizohen në komunat ku shumicë është minoriteti serb. Dy partit opozitare kanë mbështetur marrëveshjen për drejtsinë të arritur në Bruxelles mes kryeministrave Mustafa Vučić, ndërsa opozita e ka kundërshtuar këtë marrëveshje. Lëvizja Vetëvendosje ka thënë se me të bëhet ndarja e sistemit të drejtsisë. Kjo marrëveshje e tanishme me palën serbe për gjyqësorin dhe drejtsinë në vend, sipas Visarymerit, është shkelje e drejtë për drejtë në shtetësinë e Kosovës, si dhe në kushtetutën e saj. Edhe Fatmir Lima nga Nisma ka ngritur shqetësimet e tij për këtë marrëveshje, duke folur për atë se cilat do të jenë kompetencat që do të kenë gjukatat dhe gjukatësit në veriun e vendit. Ai mes tjera shka thënë se me këtë marrëveshje vetëm sa po fillon të bëhet ndarja brenda shtetit të Kosovës. Gjevat Bytyqi nga fshati Tërni, komunës e Ferizajt, para disa ditësh kishte shitur gjithë bagëtin dhe kishte vendosur që me 7 antar të familjes të braktisë Kosovën përmes Hungarisë. Por punësimi me njëhershëm i dy djemëve të tij në fabrikën e përpunimit të llamarinës Eurometal, Gjevatit i androi mendjen. Edhe pse kur nuk e kishte dashur mërgimin, gjendja e rënd ekonomike e kishte lodhur atë dhe familjen e tij. Mbas njerëzi Eurometali, aja u merë në gjisht në shtatë ka ardhë këto, u ja konë qështu hala, edhe aj u më tha Gjevat mos u njesë për rrugë, sepse nuk ja vlenë, tha i mytë mje në Hungari, ase, tha onë të një ati mirë, tha onë po të përpozoj, tha 2000, dy djam të to, ti marë edhe ja fillojnë punë në spinesajt. Aji i adha familjes tem, një bosqeshje, së tukë si mishtini dy djemë punë, së unë se këmë posë për me anët mëllë, me lëqu venin. Asë gjithë kondra ju më konë. Gjithë këmë thonë, Gjermonia kam këto. Në të mundësien temë, se i këmë dhonë me këtuën, nuk ju më konë kur, se i këmë posë biletat e nëzërta, edhe të nesit këmë posë më njësë për Hungari. Baki edhe, baki, që që janë konë rrugë të le, edhe në e thmi, edhe ju më konë edhe të kryetori, edhe kryetori në falenderoj, mi dha da mundësit mira, edhe për lupëse. I biri i Gjevatit, Egzoni, me busqeshi në fityr, thot se është shumë më i lumtur që është punësuar se sa të ketë marrë rrugën për Hungari. Se edhe rrezik edhe për familje, për kejte, po kushtet e vështira, po bojnë në shmës për të dollar. Po fol, bëtë njëzë e rëmetollit, në ka punësumu e vlavit edhe i kina vendos për mësë me dalë jashtë. Në lëtësën shumë, se mua dhe vlavit dy rruga, të është po dhijet se shumë po të një manën, me dy rruga të këtuit, se pa punë shumë vështirë me jetuën. Pronari i fabrikës Eurometal tha se me përkraje më të madhet nga institucionet shtetërore do të krijoheshin edhe më shumë vende pune, por edhe papunësia do të zvugluhej shumë. Po shqeqat është marë realitetin, bizneset janë në vështërsi ekonomike, mirë po me një vullnet të mirë, ka mundësi nëse dojmë me punu për Kosovën, atëherë, si të atë një fjallë popullore, duhet me lanë vetën këtë që me bo mirë. Edhe na të shkojmë në atë aspekt që sa ma tepër që është e mundur të punësojmë njerës, të jofrujmë vendet punës se në Kosovë është armëria. Unë e për vete po e ceke kam qenë vetë e gjithë beqarë kam punu në jashtë Kosovës 18 vite, jam këthy,
në Kosovë, kam fillu vëmëtarin teme edhe kam qëtë vetën mirë. Ajë që do me punu edhe në Kosovë ka armëri shumë të mirë. Po nëse na ipet një përkraje për institucioneve qendrore, për institucioneve lokale, dhe me thonë që ka mundësi një bashkëpunim, një koordinim shumë i mirë. Të ketë projekte, për shambull që të ndihmuën, gjdo kompanije që la e punëson i punëtor, s'paku të ndihmuët me një përqindje që një punësum të merë një subvencion nga qeveria, marën 50% ose 150 euro, edhe pjesën tjetër të e kompanija. Egzon dhe Artan Bytyqi punojnë si përpunues të lamarinës në kompaninë prestigjioze Eurometal, kompani kjo e cila ka 70 punëtor e që ka selin në Babush të Ferizajt. Vetëm gjatë muajve të fundit, mësimin e kanë ndërprerë mbi 5100 nxënës të shkollave filore dhe të mesme në Republikën e Kosovës. Të gjithë këta nxënës kanë ikur bashkë me familjarët e tyre ilegalisht në shtetet e Bashkimit Evropian në kërkim të një jete më të mirë. Këto shifra i publikoi Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami gjatë mbledhjes së rregullt të Kuvendit të Kosovës, duke konsideruar migrimin ilegal si shqetësimin më të madh për shoqërinë kosovare. Për studentët, Ministri Bajrami tha se nuk ka informacione të saktë, por premtoj se në seancën e radhës do të dihet edhe ky numër. Policia e Kosovës ka arrestuar një kosovar i cili dyshoi se bënte kontrabandim të emigrantëve në drejtim të vendeve të BE-s. Sipas njoftimit të policisë së Kosovës, i dyshuari me inicialet AJ, mbi 40 vjeçar, është arrestuar në rajonin e Prishtinës. I dyshuari në bashkëpunim edhe me të tjerë të dyshuar nga shtetet si Serbia dhe Hungaria, kanë arritur në mënyrë të organizuar të kontrabandojnë persona nga Kosova në drejtim të shteteve të BE-s për përfitime materiale të kundërligjshme. Për transportimin e viktimave, ky grup ka përdorur mjetet të ndryshme të transportit, si vetura dhe linja të rregullta të autobusëve për në Serbi. Çmimi për një migrant sille nga 1500 deri në 2200 euro, varësisht prej destinacionit të fundit, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. Vërshimet e ditëve të fundit, familjes së Ragi Bytyqit nga fshati Tërn i shkaktuan mjaft dëme. Përveç ushqimit të baktive, kësaj familjeje i ngordhën edhe 21 dele. Më koni se në thët njëri qindërat, me bëm 5 hektar që lash, më të me të këndja. Ky 70 vjeçar, mezi i mban lotët nga dhimbja që e humbi këtë pasuri. Ai thot se banorët e fshatit Tërn kur nuk u bën rahat nga vërshimet. Mos më marrë shtije se ta që ku bëdë vjetëm kishin halki, këto për 24 uri ishë në hikë, se që tu më ka orë që dashtë, gjithë në të menajt plaki, që të nëzirë me kusinja, që njështë të kusinja të zizë, krejtë të përdoru ujë. Mere be me ketë, te që tu ashtë në me të këtër, ma të tje, u do ke kështu më përvjetë. Dhimja më onë e më spori që një zëtë një cupë me qëta. Ta u vëcë cëftë ke, o kje, a dy, sënë pja hje ki krytë, kjo është cëftë. Bashka janë edhe 3-4 mërëna qështu, jo që kur kja, po vinë kam, veç jenë thajën tjerë, i shymi si bënë kur gjëtë, të s'ka i shymë. Pesin i kashtë, qërë kua, sa ka sen nujë. Bytyqi thot se për dëmet që ju shkaktuan, nuk janë bulojnë as 10.000 euro, a janë kohet se as njëherë nuk është ndimuar nga qeveria lokale. Dëmë jënë bo, kur gjëmës më bo 10.000 euro se qisit. Se qisit, se qisit në lo. Se unë e ku punu, në gjithë dhe e në gotë me djallë, non stop, një zëtë e këtjerë dhe vallë i ku bli, me ju boj shënë. A më shkëm kërë qesë, për mi kryusë në qesë. Ka gjëva, ka lamuqin, të shtolla më ka morë, ku më qitë të vakë. Dhe jënë ko për komunës tre vetë. Po pa ta që lëpsin, unë e di pak ma mjesë ata, ata lëpsin 4-5 rëna në fund. Së rëni 4-5 rëna, këj fund e kryë, i kalto, i presto o këj ullë, se sa unë a shkën të ngrip i vetë vitit. Komuna doli me një raport të vlerësimit për dëmet që u shkaktua në fshatin Tërn nga vërshimet e fundit. Si pas këti raporti, dëmet e logaritura në bugjet nuk përputhen me vlerat për të cilat ankohen banorët, pasi që familjes së Ragi Bytyqit i është vlerësuar dëmi në vlerë 3.490 euro. Ndërkaq për dëmet e shkaktuara si pas këti raporti, janë lajmruar edhe banorë të tjerë të këti fshati. Ne si komunë do të mundohme të gjemë mjete që këta njerës të kompenzojmë në një formë, si mundëm të kompenzojmë, të gjemë format të kompenzojmë të damet që nuk janë damet të mdhaja për momentin, përveç të grojë. Për një dim në mundësit momentalisht
derisa se kam kolegën këtu të emergjencës drejtorin, nuk mund të them se faktikisht mjetet të cilat duhet të zotohen janë mjetet të drejtorisë emergjencës që do të mundohemi të kompenzojmë spaku të 50% të sektorit blegtorisë, kurse këto të amfisnies janë pak më kohë, ndoshta pak më anë që presin më gjatë. Por, Ragi Bytyqi tashmë e ka humbur besimin tek ndihmat nga shteti, pasi që ende nuk ka pasur lëvizje në drejtim të sigurimit të ndonjë ushqimi për kafshët e mbetura. Ja, besoj, sikisht pason një cik pa dalë të lomas fajis, nuk zobes në nëzvet të qusa, se ki me shkuni unë, se që pa, po, ata më kohëm që ne një mujë në këshin pru sëtë për të shpijet atë gjangë dhe shka. Kutë gjë më spo që ne kërungë, ne test kërungë, ne sen, shka mujnë me jetu. Ja, nuk besaj. Nuk besaj. Pashijet punga jonë që shpashkanë. Vërshimet në fshatin Tërn ndodhin pas shirave, si pasoj e shtratit të cekët dhe të ngusht të lumit Sitnica, si dhe nashkalimit disa vjeqar të këti problemi nga komunat Feriza i Dipjan e Shtime. Asociacioni i Gazetarve të Kosovës ka shprehur shqetësim lidhur me konstatimet e evidentuara në raportin vjetor të Reporterëve pa Kufinj, Indeksi Lirisë së Mediave në Botë 2015. Në këtë raport, Kosova është renditur në vendin e 87 në listën prej 180 vendeve, duke shënuar përkeqësim nga viti 2014, ku ka qenë në pozitën e 80. Asociacioni i Gazetarve të Kosovës përmes një komunikate për media, tha se fakti i prezantuar në raport se dhuna ndaj gazetarëve është rritur, është shqetësues dhe dëshmi se mbetet ende shumë punë për të bërë për krijimin e kushteve të favorshme për ushtrimin e lirë të profesionit të gazetarisë. Qeveria e Kosovës ka miratuar sot udhëzimin administrativ për implementimin e procedurave qendrore të prokurimit publik, me të cilin përcaktohet një listë e mallrave ose artikujve të përdorimit të përbashkët. Po ashtu qeveria ka marrë vendimin që të reduktojë veturat brenda saj. Kryeministri Isa Mustafa ka thënë se do të reduktohen 122 vetura dhe shitja e tyre do të bëhet me ankant pas marrjes së vlerësimeve nga ministrit. Gjithashtu u tha se javën e ardhshme qeveria e Kosovës do të miratojë planin e punës për 4 vitet e ardhshme. Sipas Kryeministrit Mustafa, ky plan do të krijojë kushte që qytetarët mos ta braktisin vendin. Në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës, Agim Çeku, kryetari i Komisionit për Verifikim të Statusit të Dëshmorit, ka treguar për procesin dhe procedurën e marrjes së këtij statusi nga pretenduesit. Ai tha se listat ende nuk janë përfundimtare dhe se komisioni do të marrë parasysh ankesat, vërejtjet e sugjerimet jo vetëm të atyre që pretendojnë se u është bërë pa drejt, por edhe qytetarëve të tjerë. Për këtë temë ka folur edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj. Tani po flitet për gabime të mëdha që ka bërë komisioni dhe është e paqartë se kush do të përgjigjet dhe para kujt për to. Ai bëri thirrje që korrigjimet të bëhen më me përgjegjësi se që ndodhi në procesin e verifikimit të statusit për këto kategori. Nën kryetari i komunës së Ferizaj dhe zyrtar të Agjencionit Kadastral të Kosovës nënshkruajtën sot një marrëveshje bashkëpunimi për vendosjen e tabelave të rrugëve tashmë të emërtuar në komunën e Ferizajt. Sipas kësaj marrëveshje, Agjencioni Kadastral i Kosovës do të jetë zbatuesi një donacioni nga Norvegjia që kap vlerën rreth 100.000 euro, me të cilat do të sigurohen dhe vendosen tabelat e rrugëve vetëm në për qytet. Sipas marrëveshjes, tenderimin do ta bëjë Agjencia Kadastrale bashkë me donatorin. Jo, veç për qytetin, për fshatra është buxhet ekstra që me ligjen të Kosovës ato do të tenderojnë, mirë po ne do të mështesëm edhe projektin për fshatra me mështetjen profesionale, materiale, teknike, që fa do të qofshin ato. Zhvillimi këti projekti është që komuna do të mbikëqyrë këtë projekt, do t'i caktoj dy persona, ku do të pas përgjegjës kompanisë ato dy persona, do të shkojnë non-stop me kompaninë, do t'i tregojnë ku mi vendosë ato tabela, kurse ne do t'i mështesëm ata dy persona me harta, do t'i përpilojmë harta, do t'i printojmë harta, do t'i ofrojmë materiale nevojshme, por edhe do t'i trajnojmë se në qëfar forme duhet vendosën ato tabela. Ndërkaq, tabelat e rrugëve në përfshatra do t'i vendosë qeveria lokale Ferizajt me buxhet të komunës. Nën kryetari, Xhavit Zariqi, tha se së shpejti zyra e prokurimit do t'a hapë tenderin për tabelat e rrugëve të fshatrave, por ai nuk tregoi se sa buxhet ka ndarë komuna për këtë projekt. Nuk mund të them belën e saktë, nuk e kam buxhetin për para, po janë të paraforme mjetët për vendosjen e tabelave për emërtimin e rrugëve dhe sheshëve. Dhe falë këti donacioni, sigurisht që të ta ketë shumë ma letë komuna Ferizaj,
Dhe besoj që me këtë po ecim në rrugë të varë për përmbushjen e standardeve evropiane, edhe me këtë lëmi, mesin e shumë kërkesave tjera për rrugëtim drejt integrimeve evropiane. Procesin për emërtimin e rrugëve të qytetit dhe fshatrave të komunës së Ferizajt e ka kryer një komision i themeluar nga Kuvendi Komunal i Ferizajt. Kryetari i këtij komisioni, Shpëtim Sojeva, deklaron se janë përpunuar 1115 emërtime. Rrugët të cilët kanë qenë të emërtuara para komisionit tonë, na nuk kemi ndërhyrë aty shumë, sepse na nxerte shumë probleme të mëdha, kështu që i kemi lënë ato ashtu siç kanë qenë, me disa përjashtime të vogla, ndërsa rrugët e reja të cilat na i kemi emëruar janë dikun afërsisht një 60 për afërsisht ashtu, ndërsa në përfshatra janë dikun 700 rrugë. Zyrtarët e Agjencionit Kadastral të Kosovës njoftuan se tashmë e kanë shpallur tenderin për vendosjen e tabelave të rrugëve të qytetit dhe sipas tyre, kjo punë në terren do të përfundojë gjatë muajit të ardhshëm.